Shikoni çfarë kam sot për ju. Një makinë ku eleganca, komoditeti, luksi dhe performanca lidhen së bashku në mënyrë perfekte. Makina ka ardhur nga Amerika, ka Carfax të pastër, nuk ka historik përmbytjesh apo aksidentesh dhe ka 164.000 km të garantuara. Tani t'ju tregoj pak opsionet. Fener inteligjent, Distronic, radar dhe kamera parkimi. Goma Continental të reja. Tavan panorama. Kroskot digital, cruise control dhe marsha Formula 1. Kamera para, mbrapa, ansore para, ansore mbrapa, 360 gradë dhe 3D. Audi Drive Select me 5 modalitete. Eco dhe Lane Assist. Sedile elektrike me memorie, ngrohje dhe ftohje. Klima me 4 zona dhe digjitale para mbrapa. Sediljet mbrapa me ngrohje. Sistem audio Bang Olufsen. Çmimi është i diskutueshëm dhe makinën mund ta shikoni nga afër pranë showroomit ton.